paktën në parlament, por jo kufizore në parlament, ka për detyrë, për gjegjësi në fakt, për të në artikulimin publik të paktën për të qenë bashkëpunues me opozitën. Pastaj emrat për mua kanë shumë pak rëndësi. Emrat janë patjetër që ka këto terminologjit kryetar grupesh parlamentare apo njerëz të caktuar të cilët partitë politike caktojnë. E rëndësishme është që partitë politike të vendosin dhe ta kuptojnë që është realisht në interesin e Shqipërisë të që të negociojnë me njëri tjetrin për një pa dakordësim që kemi për një ose dy çështje të caktuara. Se kush merret me këto negociata, pastaj kjo ka shumë pak rëndësi, sepse në fund të fundit kushdo prej nesh që tjetë do të shkojë për të negociuar jo në emrin e ti personal, do të shkojë për të diskutuar në emrin e Shqipërisë, në fakt as në emrin e Partisë Socialiste apo të Partisë Demokratike. Pra, unë mendoj që duhet shikojnë, kushdo që tjetë negociatori duhet shikojë për te, se çfarë fitojnë partitë. Partitë janë më të vogla se Shqipëria. Shqipëria është shumë më e madhe se sa secila prej partive, sa do të mëdha që të jenë apo të pretendojnë se ata janë.